Edhe unë shpreh kënaqësinë e veçantë që ndodhem sot këtu për të përkrahur fuqimisht kandidaturën e Aleancës për Shqipërinë Evropiane të Floriana Kokës si kryebashkiake e re e Bashkisë së Re të Sarandës dhe për shprehur besimin tim më të plot tek aftësitë e saj, por njëkohësisht edhe tek aftësia e saj për të bashkëpunuar me gjithë komunitetin e mrekullueshëm të Sarandës dhe njëkohësisht edhe për të vazhduar gjitha projektet e Bashkisë Sarandës dhe të qeverisë së Aleancës për Shqipërinë Evropiane të nisura në këto 18 muaj. Jam i bindur tek aftësitë e grave dhe vajzave të Shqipërisë, patjetër edhe të Sarandës. Jemi krenar që Aleanca për Shqipërinë Evropiane ka dhënë shembullin më të mirë për të besuar gra dhe vajza të reja në krye të detyrave të rëndësishme, ashtu si kurse ka qenë vullnet ynë për të realizuar përmes ligjit garanci të plot për barazinë gjinore në këshillat bashkiake, që është një hap historik, dhe unë jam plot besim se këto veprime, këto iniciativa që ne kemi ndërmarë, pa tjetër që do të rezultojnë mjaft të sukseshme. Njëkohësisht, 21 qershori është një datë mjaft e rëndësishme, sepse është realizuar reformë historike, reforma administrative territoriale, dhe më në fund do të kemi bashki të cilat do të kenë shumë tepër resurse, kapacitete, instrumenta, se sa deri tani për të bërë ato politika zhvillimi që kanë munguar deri tani komunitetit, dhe natyrisht këtu do të përfitojë jashtëzakonisht shumë edhe vetë Saranda, e cila ka qenë pa frymëmarrje dhe mjaft e tkurur. Gjitha këto hapësira, siç u përmendën këtu edhe nga parafolësit e nderuar, do të jenë në shërbim të një zhvillimi të integruar të gjithë zonës dhe të krijimit të një modeli turistik i cili të demonstrojë leadership jo vetëm për Shqipërinë, po pse jo edhe për rajonin tonë. Kjo në radhë parë duke u bazuar tek populli mrekullueshëm i Sarandës dhe tek traditat tuaja të shkëlqyera, të bashkëtesës, të tolerancës, të mirëkuptimit, të cilat gjithashtu janë mjaft atraktive edhe për turizmin përveç gjithë asetet e tjera që ju keni. Edhe njërë tjetër, i ftoj të gjithë sarandiotët të mos e qenë votën e tyre dëm, vota e tyre duhet shkojnë drejtimin e dur, drejtimi i duhur dhe i vetëm për Sarandën është Aleanca për Shqipërinë Evropiane dhe kjo aleancë ka një emër konkret që është emri i Floriana Kokës. Suksese Florianës dhe suksese gjithë komunitetit tuaj të mrekullueshëm.